të zgjedhjeve. Detajet prej këtij subjekti politik dhe kësaj konferenci që u mbajt do të na i tregoj kolegjon gazetare Qendres Bellagoshi. Qendresa. Partia Demokratike e Kosovës në një konferencë që mbajti minuta më parë ka deklaruar që vendimi i presidentes Vjosa Osmani për të mos emëruar dhe antarin e dytë të këtij subjekti në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është kundërkushtetues dhe se ky vend i dytë në KQZ i takon partisë të dytë në këtë rast sipas numrit të votave, derisa gjithë kjo situatë ka ardhur për shkak që Lëvizja Vendosi ka kërkuar 3 antar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me arsyetimin se rezultati që kanë arritur në zgjedhjet e 28 dhjetorit që është mbi 51% dhe u afron edhe mandatin e tretë në këtë institucion. Ajo se çfarë tha në konferencën e PDK-s, tha se kur janë kërkuar emrat nga presidenti është në fakt që duhet të dërgohen në shumës, pra emrat e antarëve të KQZ-s dhe më pas e shohin krejt të padrejtë sepse u morë më pas vendimi për të mos shkuar tutje edhe me emrin e dytë, që në këtë rast është cënuar emri i Rashid Qalajt, që ka qenë i propozuari i dytë i subjektit të drejtuar nga Bedri Hamza. Këta thanë se do të shfrytëzojnë të gjitha mjetet juridike që i kanë për ta kundërshtuar këtë vendim dhe nëse rast se shkohet edhe tutje, pra të procedohet edhe më vetëm me një antar nga Partia Demokratike e Kosovës, këta do të bëjnë krejt se çfarë kanë në dorë për ta siguruar edhe këtë të drejtë sipas tyre kushtetuese, derisa e shohin si një prej veprimeve përfundimtare të Vjosa Osmanit në fund të mandatit, duke i thënë se mandatin po e kryen me një shkelje kushtetuese që sipas tyre po e bën qëllim shumë për ta dëmtuar Partinë Demokratike të Kosovës në institucionin që ndryshe është edhe shtëpia e zgjedhjeve, pra që mirë drejt për drejt edhe me organizimin e zgjedhjeve të reja. Në fakt këtu përmenden edhe se situata mund të vijë në këtë formë edhe deri në ato që janë edhe më të pakëndshme që mund të cënohet edhe integriteti edhe mënyra se si bën zgjedhjet e deri atë mosnjohja e rezultateve që nuk është e njohur në vend se si që mund të bëhet diçka e tillë. Derisa një qëndrim në lidhje me këtë çështje ka pasur edhe Lëvizja Vendosi, të cilët po ashtu janë të pakënaqur pse nuk është dhënë edhe antari i tretë. Ne kemi pasur një deklarim nga shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosi, Arbriena Gavci, e cila ka thënë se Lëvizjes Vendosi i takon antari i tretë për shkak të rezultatit të lartë që kanë arritur në zgjedhjet e fundit, derisa ajo tha se pret që edhe gjykata kushtetuese të vërtetoj po ashtu këtë sipas tyre që ju takon partisë që ka dalë para në zgjedhjet e fundit të dhjetorit. Në fakt, kjo nuk është hera parë që është kontestuar një gjë e tillë, për shkak që edhe në 2021 ka pasur një rast të ngjashëm i cili është dërguar nga presidenti edhe asaj kohe Vjosa Osmani, që e ka quar në kushtetuese për shkak që njësoj vendosi edhe asaj kohe kishte kërkuar tre vende në këtë rast Riga në KQZ, derisa në atë kohë gjykata kushtetuese kishte shpallur kërkesën si të papranueshme për shkak të mosplotësimit të gjitha kritereve nga ana e në këtë rast presidentes Vjosa Osmani, cila ka qenë edhe dërguese e asaj kërkese në gjykatën kushtetuese. Ajo se çfarë dihet se atë kohë ka marrë rreth 2 muaj për të dalë me një vendim gjykata kushtetuese në lidhje me këtë çështje, derisa është proceduar me antarët e tjerë. Edhe në këtë rast, nga ajo se çfarë kemi mësuar është se Vjosa Osmani ka shkuar tutje me emrat e antarëve të tjerë, por që të pezulluan besin 2 vende, pra një në këtë rast, një nga 3 propozimet të Lëvizjes Vendosi ka mbetur pezull, nuk dihet nëse do t'i aprovojë, dhe në anën tjetër edhe antari i dytë i Partisë Demokratike, derisa ka shkuar tutje me antarët e subjekteve të tjera politike, në këtë rast me atë të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe me atë të Aleancës për Armërinë e Kosovës, po ashtu edhe me antarët e tjerë që vijnë nga komunitetet, derisa mbetet në dorën e gjykatës kushtetuese që të vendosë se kujt i takon ky vend, pra në mes në këtë rast të PDK-s dhe Vendosis, apo edhe të shkohet të procedohet tutje me një vendim të ngjashëm, siç ka qenë edhe herën e kaluar që është shfaqur në fakt si kërkesë e papranueshme. E qartë Qendres, të faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Ky reagim i kësaj partie politike vjen pasi